أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل Shok vëtë ti të ndërshëm dhe të gjithë atyre të cilët jetojnë me sunnetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vëzër të ndëruar, me lejoni në fillim të përshëndes me përshëndetin më të mirë, më kuptim plotë, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. Këto qaste, të cilat do t'i kalojmë së bashku në këtë mbrëmje, do t'i kalojmë me një ligjërat, me disa porosi që unë mendoj se askush prej neve nuk meriton me i përcjell këto fjale. Unë jam shumë i vogël me i kumtu tek ju këto fjale të mëdha, këtë porosi të madhe, me të cilin porosi pejgamberi ynë, sallallahu alaihi wasallam, para 14 shekujve ju drejtu më shumë se 100,000 sahabeve. Fjala është për hydhën lam të mirës të pejgamberit alesram, që pejgamberi i ka këshilu sahabët gjegjësisht muslimant në haqin e ti lam të mirës, ku njëherit ishte edhe takimi i fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij në mënyrë masive, as të madhe. Edhe njëherë po e thon, pa modesti, se askush në botë nuk mundet me i përcjell fjalët e këtij burri të madh, me marr rolin edhe pozitën e ati personi që i ka këshilu kënë, ku ju ka drejtu pejgamberi sa me këto fjallë? Ebu Bekrit, Omerit, Othmanit, Alis, Abdullah ibn Mas'udit, Sa'ad ibn Mu'adit, Sa'ad ibn Waqqasit, këtë në burrave që Allahu i përgëzoj disa për i ty në përse gjalli se jonë banor të gjennetit. Me gjithat, ne, edhe pse ndoshta një pjesë shumë e madhe juve e kini lezu këtë hutbe të pejgamberit alayhissalam, ne do të mundohemi të lezojmë shpejt dhe të ndalemi aty këtu të bojmë ndo një koment dvogël, edhe pse fjallë të pejgamberit se jonë të plota, nuk ka nevoj për asë një zbukurim. Në këtë ligjerat, në këtë hydve, ku pejgamberi alayhissalam në këtë muaj në të cilin jemi ne, në muajin e haxhit, në ditën më të madhe, në vendin më të shejtin, edhe në ditën më të madhe, ju drejtohet shokëve të tij, edhe mbar umnetit, me çfarë porosi, me çfarë këshilla, i drejtohet individit, i drejtohet shoqëris, i drejtohet shtetit, i drejtohet fëmiut, i drejtohet burit si bashkëshort, i drejtohet themnes si nom, si nuse, si bashkëshort, i drejtohet udhëheqësave të shteteve, ju drejtohet tregtarëve, ju drejtohet borxhlive, nuk kalon pejgamberi alayhissalatu wassalam as një gjë me rëndësi, pa e prek dhe pa e përmbledh
në hytmen e ti lam të mirës. Po e fillojmë këtë hytbe të pejgamberit alayhissalam me lejen e Allahut. Ju drejtohet pejgamberi alayhissalam besimtarve. O ju njerëz, dëgjoni se çka do t'ju them. Nuk e di se a do të kem rast të takohem me ju pas këtij viti në këtë vend. Kështu e filloi pejgamberi alayhissalam ligjëratën e tij. Ata të cilët e dëgjun me trup dhe shpirt këtë fjalin e partë pejgamberit alayhissalam, kuptun dhe ju bojë qartë atyre se nuk kanë ngele dhe shumë kohë e pejgamberi alayhissalam do të largohet prej kësaj bote. Se pejgamberi alayhissalam ju tha, o njerëz, dëgjojini mirë këto fjalë, se nuk e dia do të kemi rast të takojmi me ju prapë në këtë vend. Haxhi i fundit, i pari dhe i mrami për pejgamberin alayhissalam. Andaj dëgjoni mirë. Në vazhdim të pejgamberit alayhissalam. O ju njerëz, friksojuni Zotit dhe respektojeni atë. Bëhuni të njerëzishëm dhe të drejt ndaj vetes dhe ndaj të tjerëve. Porosia e gjithë pejgamberve, edhe porosia e pejgamberit tonë, është frikojoni Allahut. Porosia më e mirë, që mundesh ndokuj me alon porosi, është frikojo Allahut. Pejgamberi alayhissalam, po i porosit muslimant, edhe pse kjo thirrje është thirrje e përgjithshme, o ju njerëz, këtu hynë muslimoni edhe jo muslimoni. O ju njerëz, bëhuni të njerëzishëm për vetën e juaj edhe në mes vete. Vazhdojmë pejgamberi alayhissalam. Thot kjo është dita e plijimeve, sakrificave në emër të Allahut. Prej muslimonit kërkohet në çdo moment të flijohet për Allahun. Çdo vepër e tij të jetë sinqert për Allahun. Nga se vetëm në këtë mënyrë ka mundësi me fitu knatësin, razin edhe gjennetin e Allahut xhalla xjalaluhu. Tani pejgamberi sa në vazhdim don me tregu rëndësin e madhe të vendit ku ka qëndru në Arafat. Rëndësin e madhe asaj dite, edhe rëndësin e disa gjarave, ku disa gjarën këtë jet, i krason me atë dit edhe me atë vend. Dhe gjani, me të vërtet, gjaku juaj, pasuria juaj, janë të shejta. Janë të shejta për ju, deri në momentin kur do të takoni me krijusin e juaj. Janë të shejta, sikurse që është i muaj, sikurse që është i shejt ky muaj, edhe sikurse që është e shejt kjo ditë, dita Arafatit, edhe sikurse që është i shejt ky vend, Arafati gjithsesi Mekë. Pejgamberi alayhissalam, gjakun, edhe pasurinë e muslimanit, po e krahason me muajin e shejt, ditën e shejt. Ku thot pejgamberi alayhissalam për ditën e Arafatit, në asnjë ditë nuk lind dielli në ditë më të mirë se sa në ditën e Arafatit. Në hadith tjetër thot pejgamberi alayhissalam, në këtë ditë Allahu zbret dhe ju afrohet krijesave të veta në ditën e Arafatit. Ju krenohet me lajqeve, duke ju thonë, a nuk po ishini robët e mi që kanë ardhë prej së largu, e ju në vesh me ihrama, krejt këta më falenderojnë edhe më madhnojnë mu. Të gjitha ta të cilët, ju në nisë, do të nisën edhe kanë mri atje, lusim Allahun Gjellë Gjellalu që t'ju bënë kabul, haqin, e të gjitha ta të cilët nuk kanë pas mundësi të shkojnë, Allahu t'ju mundësën sa më shpejt,
Shkojnë edhe ta kryjnë edhe obligimin e 5 haxhit. Ti shojnë këto vendet shejta. Ku ka ecë pejgamberi me shokët e tij. Pejgamberi e sam po e krahason gjakun edhe pasurinë e muslimanit me gjërat më të shejta. Atëherë, subhanallah. Kush është ai person? I cili i jep të drejt vetës. Me vranje musliman. Me acenu nderin, pasurin, familjen, muslimanit. Që gjaku dhe pasuria ti në qenë kanë qëjta. Si kë muaj, si ditë Arafatit edhe si me ka e shejt. Kush është ai person? Që e mashtron shejtani. Edhe i jep vetës drejt. Edhe është i guximshëm me cenu nderin, pasurin, edhe gjakun e muslimanit. Vali adhu billah. Për ato me plot të drejt. Thot Omeri radiallahu ta'ala anhu. Thot gjaku një muslimani ka vlerë ma shumë se sa tër qabën me rënu. Me rënu qabën e shajt, gjaki muslimanit ka vlerë ma të madhe. Subhanallah iladhim. Le t'i frigohen Allahut. Le t'i frigohen Allahut të gjithat atë cilët. E shkelin gjakun e muslimanit. E cenojnë nderin dhe pasurin e muslimanit. Se i kanë cenu dhe i kanë shkel gjërat më të shejta. Vazhdojnë pejgamberi alesram. Duke thonë. Ruani dhe respektoni dhe nderoni vlerën e personalitetit dhe dignitetit njërzor. Allahu Akbar. O mazni, dhurata me madhe që Allahu ka dash neve me na jep që na ka bo musliman. Elhamdulillah. A ka vlerë matë madhe për njërzimin se sa kjo vlerë? Në mujnë matë shejtin. Në ditën ma të shejtën, në vendin ma të shejtën, pejgamberi a.s. Po të roket, në token ma të mire, kini kujdes personalitetin dhe dignitetin njërzor. Atëherë nuk i mbetet kur farë vlere, asë një sistemi, asë një ideologjie, qovë demokracia, e perëndimit, e Amerikës, e kujdo qovë, para 14 shekujve, në parlamentin e gjithë parlamentave, në salën e të gjitha salave moderne, në vendin maqajtin, në token maqajten, pejgamberi a.s. Po i porosit, kujdes personalitetin e dignitetin njërzor, kujon ata të cilët, i vroj njërzit, për një jetë komode, a fabrikat e muslimanve prodhojnë armë, artë më bashkohore, a fabrikat e muslimanve prodhojnë armë me shkatru njërzimin, të kune e në të fabrika? Nuk mundet fabrika e muslimanit me prodhu armë, se pejgamberi alislam ditën më të shejten, po thot kujdes ruajeni personalitetin edhe dignitetin njërzor. Qenja më e mirë e Allahut. Dhe pra më madhe e Allahut, krijesa e cila është me larta. Mirë po kur, në cilin moment, është i lartë, është i tivë. Kur e hapë gjoksin me dhe për të thellë kjo porosi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ndryshe, atëherë është i ultë, nuk është më njëri i lartë, nuk është më qenje fisnike, po është njëri i poshtër edhe i ullët që ndoshta mundet më anë shprejhe ajo shprejhja ati qafirit se njëri u për njëri unë është ok. Njëri u për njëri unë është ok. Vazhdojmë pejgamberi alesram duke thonë, duke të regu vlerën edhe rëndësinë njëri utë. Thot njëri u është dhe për madhështore e Allahut. Mjerë për atë. Dhe qani vlasni. Nuk përfar për muslimant.
normalisht musliman këtu bojnë pjesë vradhën e parë. Pejgamberi sa po i drejtohet, po i drejtohet këtij njerëzimi. Atëherë ku mbetet me cenu nderin e muslimanit? Vllai tënd që falesh në saf me ta. Pejgamberi sa po i drejtohet, po i drejtohet botës. Mesazh universal për këtë njerëzit. Dëgjoni. Njeri është vepër madhështore e Allahut. Mirë për atë person që e nënçmon e një los nderin dhe dignitetin e veprës së Allahut. Ai cili një los edhe nënçmon njeriun e ka nënçmuar e ka një los veprën madhështore të Allahut. Ku mbetet muslimoni që ne kemi urrejtje të rezervuame për vllaznit ton. Urrejtje të rezervuame për vllaznit ton. Ku jemi ne prej këtyre porosive të Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam? Vazhdojmë pejgamberin sa. Tash pejgamberi sa e ndryshon pak strategjinë e të ligjëruarit. Don me të heq vërejtjen sahabeve në një pikë madhore. Thotë ju o njerëz, bashkëshmangshëm, nuk ka diskutim, të gjithë ju do t'i ktheheni Allahut. Të gjithë ju do të takoni me Allahun. Ku ai se cilin prej juve, në mënyrë individuale, do t'a thret në përgjithësi, dhe do t'a logarit për veprat e ti. Ai Allahu, i cili është i amshushëm, o besimtar, deri tani pejgamberi sa nuk përdori thirrjen o besimtar, o ju njerëz, o ju njerëz, o ju njerëz, o ju njerëz. Tani po ju drejtohet besimtarve. O besimtar, ta dini dhe mbani mend mirë dhe bëhuni të bindur se koha e gjahiljetit dhe traditave të këqija fatkeqe kanë përfunduar. Kanë marrë fund. Ajo kohë e gjahiljetit, ignorancës, edhe adeteve të këqija, që ka qenë fatkeqe, vetëm telashe dhe probleme ju ka sjellë. Çfarë telashe? Nëse të lind femën, me e varos për zgjalli. Me e përdor çdo lloj harami. Mos mja ditë kufinin, gjërave normale. Krejt këto traditat këqia. Edhe ajo periudhe gjahiljetit i njërancës ka qenë fatkeqe. Pejgambera e sam po atë rejk vretjen se kjo kohë, kjo periudhe ka përfundu. E nëse eventualisht aty këtu në mesin e shoqërive të ndryshme zojnë vend këto traditat këqia, atëherë leta din se do të balafaqon me fatkeqësi. Me probleme, me telashe. Ama kjo për ju ka përfundu se zbritja Kur'anit, bashkarisht edhe sunnetit, përfundimisht me temel, e ka qërënjos gjdo adet të keq që ka qenë prezent në të kohë. E ka zavëncu gjdo adet të keq me një tradit të mirë, me një tradit që Allah është i knaqur, me një tradit që ti e fiton knatësin e Allahu Dhul-Gjelal. Vazhdojmë për nga me e samë, duke thonë, unë ju kam të reguar rrugën e shpëtimit, në të cilën rrugë ju duhet të hecni. Kjo është rruga shpëtimit. E nëse ju me ndoni me unë mahabit, mbas në ndoni ideologjie tjetër, që është vëtëm test, pro, do të balafaqoni me probleme. Rruga e shpëtimit e garantume që kanë jetu shokët e pejgamberit azam. Kjo është, ecni në këtë rrugë, po nuk ecet në këtë rrugë, do të keni telashe. Sikur se që kanë sot muslimon të shumë telashe. Vazhdojnë pejgamberit azam. Tani pejgamberit azam dëshiron me i shoshit disa obligime që kanë të bëjnë jetën e përditshme njëri me tjetrin. Dëgjoni.
Thot pejgamberi sa. Gjësendet të cilat ju ka dhonë do kush emanet, ruani, duhet të jeni besnik deri në momentin kur vjen koha me u kthy ato sende aty në çka ju përkasin. Emanetet e Allahut çojnë në vend. Emanetet e njerëzve ruani me besnikri, sikur se me qenë ai sendi yt, në momentin e dur kur vjen koha ja kthen personit përkatës. Vazhdon pejgamberi e sam. Duke bo vrejtje në disa traditat këqia që pejgamberi e sam i ka luftuar 23 vite, mirë po nga friga e tina se mos kam bet halon ndo një roje e keqe, të parën e përmen gjakmarjen. Dëgjoni që ka thot pejgamberi e sam. Gjakmarja është ndaluar dhe çdo gjak që ka qenë më herët anulohet. Gjaku i parë, shiqoni shembullin, ka fillu prej familjes vet. Thot gjaku i parë, i cili anulohet, është gjaku i migjes tim. Amir ibn Rabib Harith ibn Abdul Muttalib, që e kanë vra, pa thaj, subhanallah, të pa thaj që me kanë vra. Fisi Hudhejn, pejgamberi e sam, gjakin e parë, që anuloj, që e fali, gjakin e familjes tina. I pa fajshëm, djali ri, anulim, nuk ka më gjahiljet, ka përfundua e periud e traditave të këqia, prej shpis time po filloj, prej fisit tim po filloj, prej familjes teme po filloj. Atëhere, a thuval, i ka mbet dikuj, ndo një dyshim, që ka pas gjak mos mja falë, kush ka qenë e burë që ka mujtë me qenë ashtrim, me e thy fjallën e Resulullahit sallallahu aleyhi sallam. Ne e thejmë, ne e thejmë, ndodhin shejtani mes një familje dhe një familje, bot një vrasje, ne si shqiptar, për me e qu kanunin e lek dugajinit, shirkut dhe kofrit në vend, e mshelim kejt familjen, në kuptimin ma gjonin. La haule vëla kuat e illa billah. Për me e qu në vend, kanunin e lek dugajinit, që është shirkë dhe kufër. Ne kemi kanunin e Allah dhul gjelal. Kanunin e Allahu dhul gjelal. Mshenet një familje në kuptim gjon. Jo familje e ngusht, në kuptim gjon. Mi gjallar, daj Allah. Kjo është krim. Kjo është gjahiljet. Kjo është adet i keq. Që pejgamberi e sam e ka shkel me kom për toke. E ka për loq. Vetëm islami e shkel. As një list tjetër. Islami e shkeli vetëm i këtë liqë, asë një list tjetër nuk e shkeli, nuk e përloqë, ashtu si kurse duhet. Vazhdojnë pejgamberi e sam me vrejtin tjetër. Thot kamata, është ndalume, hua dhënësi nga hua mërësi, duhet të merë vetëm atë që vërtetja ka huazu. Huat me kamatë, i nënshtrohen këti anulimi. Dhe gjoni, prap prej familjes vetë. Thot kamata e parë, e cila anulot, është kamata e migjes tim Abbasit radiallahu anhu. Prej familjes tina, shembull, a tek ne, ka familje, që kanë pasuri shumë të madhe, besa, edhe kur hinë në për mezdise, ju botë ndere dhe i kram, ju jepin për pasi, e pasuria ty në fillim, e në fund është kamat. Kësynëm ju bo i kram, krejt peja në i njojmë, kush jona ta që jepin kamat, jashtë të bankave, në i njojmë, rrim me ta, hajmë me ta, flejmë me ta, ju keshim atyre, kujna, atyre që ju kanë shpallë luftë Allahot, sa Allah dhët aje i cili, jep kamat i ka shpal luft Allah dhët. Preken kofshi zoti. Nuk ka gjina i vogir ky. Luft Allah dhul gjelal. Këthe unë surën Bekare. Nuk jo në fjallë të mija. Këthe unë fundin e surës Bekare. Lezo që ka dhe dhe thonë kamata. A na i qeshim atë në njerëzve. Rrim me ta. Duhet me i denoncu.
Ata nuk janë njerëz që ja dojnë të mirën shoqërisë tonë. Janë njerëz poshtër, janë njerëz të ligë, janë njerëz që ja dojnë të keqen Kosovës. Kushdo qoftë. Edhe nëse është dikush prej familjes tonë, se pejgamberi sa më ka fillu prej Abbasit radiallahu anhu. Kamata e pare cila anulot, është kamata e agjes tem Abbasit radiallahu anhu. Falë dikush tjetër në këse guzanë. Vazhdojnë pejgamberi sa më. Do në me zgatë dhe pak për kamata, se nuk e bëllë. O besimtar, falë një kamaten bërgjive, dhe gjani këshilën time, nga se pasuria juj do të shtohet. Mos me ndonë dikush që e pare me kamat boti pasër. Vallahi, kom informata për do familjen pe që japin pare me kamat. Jon familjet shfrenume totalisht. Zina janë kulminacion familjet e tyre. Fëmijët e tyre nuk ditë ku në janë. Jetë shfrenume totalisht. Nuk po rriti kur gjo. Vallahi, ka njerëz në pej, që para lufte kanë qenë në ish Jugoslavi prej biznismenave, sot ikim më shefen në për teritorët ish Jugoslavis, duke ju ik borgjlive, edhe atyne me kamat. Të pejës jonë, i njohim, kamata nuk të ashton pasurin. Kamata nuk të ashton pasurin. Për ato pejgamberi sa më thët, falja një kamatën se pasuria juaj do të shtohet. Ju mbetet esenca pasuris prej trektis dhe punës të ndershme që ju e keni fitu. E thot pejgamberi sa më vazhdim, e nëse këtë ju nuk e bëni, atëherë dijeni se keni bën një gjunat rond, ku e keni hidhru Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Tash pejgamberi sa më dën me e qajt halin e borgjlive, shiqoni çfarë rahmetie pejgamberi alayhis salam. Ditën më të shëtitën. Para më ndoni vllazni. A din çfarë konference ka qenë kjo në Arafat? Asnjë konferencë botërore nuk ka asnjë rëndësi më shumë se konferencën që ka bërë Resulullah në ditën e Arafatit në Haxhin e Lamtumirës. Mirë po, nuk i ka haru nevojtar. Borxhit. Po don me ndërmjetësu të borxhit. Ta ta të cilët Allahu ka pasuni. Dëgjoni çka thot pejgamberi sa. Nëse borxhia i juaj është në vështërsi, ka krizë ekonomike, vazhdojani afatin e borxhit. Nëse i ka ardhur koha për një muaj me të e borxhin, vazhdoja edhe 2 muaj, edhe 1 vjet. Mirë po çka thot? Thot mirë po nëse në gjendje më fal për hir të Allahut. Faljeni. Nuk po i haron ata të cilët kanë halle, ditën më të rëndësishme stan. Ditën më të madhe, nëse keni mundësi, borxhlive më u fal borxhin, faleuni. Faleuni se këtë kime e gjithë të Allahu dhe Gjelal. Kjo nuk të humbë. Vazhdojmë pejgamberi e samë, duke thonë, o besimtar, o ju njerëz, frikësojoni asaj dite, e cila me siguri dhe të vjenë, kur të gjithë dhe të vinë për Allahu, i cili është i vetëmi gjykatës supremë, dhe ku të gjithë neve do të na pret drejtësia absolute e Allahut gjellë shanuhu. Vazhdojmë për nga mere sam, kur obligoni që një bërgj, prapë për bërgjin, edhe një kshilë shumë të male, për me pas, për mos me pas, mos marveshe njëtën tonë, qërë që farë kshilë? Thot për nga mere sam, kur obligoni që një bërgj, do të paguani me kohë, si pas marveshjes, bëjeni këtë marveshje me shkrim. Me shkrim. Musliman, nisa falen, akrebajena, shumë mirë, unë ty të besoj, edhe ti mund beson, na kena bes një një tjetrin, po ma mirë po e qesim vletore. Mos me më thonë ti mu që ka shtiko mjep, e që ka shmiki këthy, që kam këthen, shkrujmë. Urdhe, por mos me pas mos marveshje. Jo tje pa që ka shë, jo ki pas me mi këthy. Dokumenti argumenton, sa mi kjep, edhe kur je obligu me mi këthy. Për mi u largu edhe mos marveshjeve, edhe dyshimeve, edhe keq kuptimeve, ma të vogla që mundin me ndodhë për këtë nësandeve. A këtu mos marveshje shpesh herëndodhin, krejt për shkaku, se nuk ka evidencë. Se nuk i përmbamin e ligjeve të Allahut
Gjelle gjelalu. Vazhdojmë pejgamberin sa, o ju të cilët të gjithë do të vdesni, dujeni dhe dëgjojeni Zotin, krijuesin e tërë materiales dhe jo materiales, i cili krijoi mashkullin dhe femrën, e prej tyre bëri që të zhvillohet e tërë gjinia njerëzore. Tash pejgamberin sa, do në disa këshilla me jep shoqërisë. Këshillat më të ndihshme që ka nevojë një shoqëri. Thot pejgamberi sam, frikësojoni Allahut. Dëgjoni këtë fjalë të madhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk duhet me haru kur këtë fjalë vazhdi. Thot frikësojoni Allahut me ndihmën, prehjen dhe mëshirën e Allahut, të gjithë jeni të udhëzuar. Wallahi, çfarë fati kemi na që Allahu na ka bëu me lindë musliman. Kjo është rahmeti Allahut. Allahu në Kur'an po thot, shumica e njerëzve jonë kafira. Shiqaj e qëfar fatit e ki, në shekullin e degenerimit, lindë prej familjes islame. E në degen fjallin Allah, po kjo rahmeti Allahit vëllahi. Jo se ti e meriton, jo se ti e ki pas babën e mirë, edhe babë gjyshën e mirë, kjo është rahmeti Allahit. Mos mendo se je prej gashit, a je prej ledekës, a prej UÇK-s, a prej Dugaxhinit, a prej Gjakovës, Allahit ka bo musliman. A, miskin, këto s'kan vler. Mos mendo se e shqiptar, Allahit ka bo musliman. Po rahmeti i madhi Allahut, ka dash me të bo musliman. Mos me shku si kurse ata hajvanat që i bojnë sejsh dhe lopës. E si kurse këta hajvanat tjerë, që shkojnë kapën për druë për guri. Allahut boni musliman. Kjo është mëshira tina e madhe, të zgjedhi ty prej miljarda njerëzve, një miljard e ma shumë njerëz, ty të zgjedhi me të bom musliman. Nuk të lanë rësire në kufrit edhe të cirkut, të zgjedhi me ditë edhe me e patë miren edhe të keqen, të zgjedhi prej miljarda miliona njerëzve me ditë që ka pohanë edhe që ka popinë. Jo, si kurse gjoja me hongër që ka të vjenë. Ti din që ka hanë, din që ka pinë. Kjo është rahmeti Allah. I qofshin falë Allah dhe vjelan. Elhamdulillah. Krejt falendrimet i takojnë Allahut. Elhamdulillah. Që Allahu na uzojnë islam. Prej miliona njerëzve. Në shekullin e degenerimit. Kjo është dhuntia me madhe. Wallahi. Kjo është pasuria më e madhe nëse jemi të bindur na. Nuk jena të bindur. Nuk ja dim vlerën islamit. Kjo është pasuria më e madhja. Wallahi, nuk vinë kushtet e mira. Nuk vinë infrastruktura moderne. Kur Allahu nuk ta ka hapë gjoksin, e nuk e ke njoftë Allahun. Pasuria më e madhe është me njoftë Allahun. Me qenë robi Allahut. Me qenë kokullur, e mes me qenë krijes e shfrenume, e me ishpall luft Allah dhul gjelat. Elhamdulillah, elhamdulillah, që Allahu nga rahmeti ti i madh, na uzoj edhe na boni muslimat. Andaj, duhet t'i frigohemi Allah. Duhet t'i frigohemi Allah, se me shira ti në madhe, deshti me në zgjer, me në vequ privilegji veçantë, prej miliona njerëzve që ne mos me qenë prej banorve të gjehenemit. Vëllijadhu billah. Vazhdojmë pejgamberi alisratu vësëram ku thot ne të gjithë jemi të vdekshëm të cilët për çdo rast jemi gjithë një me afër vdekjes dhe takimit me Allahun. Me Allahun e amshushëm dhe me gjykatësin e drejtë. Tash pejgamberi sa më fillon disa këshilla që kanë lidhje me shoqërinë. Thot pejgamberi sa më, respektoni farefisin, besni Krisht, përmbushni detyrat dhe obligimet të cilat ekzistojnë ndërmjet burrit dhe gruas, ndërmjet prindërve dhe fëmijëve. La hawla wala quwata illa billah. O vllazni, në çfarë belaje të madhe jetojmë ne? Wallahi,
kanë humbë ato ndjenja. Kush prej neve e respekton farefisin? Ku janë këto ndjenja? Sot do t'jemi ne? Sot problemi kemi ne në Kosovë? Kosova shumë e vogël. Nuk mendoj se ma shumë se 2 orë është ndë një rrugë e gjatë në Kosovë, me e gjata 2 orë mundet me konë, prej qoshit djerin që është 2 orë. Nuk e gjenë një kohë, për Allahin, me shkute farefisit, subhanallah. Wallahi, i kemi haru në krej. Mare mos po ndonë, nesër ngjitën e gjykimit, tezja jote, që pejgamberi e sam zot e kisi nonën, me të ngjitë për fyti, me thonë, kur s'ke ardhme më kazu për Allahin, migja jytë, daja jytë, hala jote, vëllavi jytë, nona jote, baba jytë, i kemi haru familjet tona, po më ndojmë për tje, i kemi haru familjet tona, preokupohemi me hoxhallar që kanë vdek, që kanë bo, që s'kanë bo, apo shini shejtani që shvjene dhe të bashtron? Se nuk kiti kur farpune. Masha Allah, familia jote, kejtë namazin e natës e falin, kejtë qabajin gjami e falin, kejtë grati kitë mlume, s'ka harame, edhe ti tash t'ka vetë puna me këshyrë, gabimit në për libra me a gjithë filonet e fistekit. E udhu billahi min e shejtani në rajim. Kjo është budalakia me e madhe dhe Allahi. E udhu billahi. Njerës që kanë kalu, kanë dhekë si musliman. Kë e kinonën? Kë e ke babën? E ke haru familjen tënde? Si nuk vjen barë me i këqyrë kjerë? Turp do të me tarë me i këqyrë kjerë? Kë e ki farefisin tënë? Apo shini pejgamberi e samë, prej familjes ti filloj. Gjakin e parë e falit mi gjestina, gjallit aqës. Kamatin e parë të abbasit. Si këshyri pejgamberi ata tjerë, familjen e vetë, na sot familjet i kemi masha Allah, edhe na kanë vetë ulemaja, na kanë vetë muslimant e mirë që kanë vdekë, të fakten me islam, ne nuk dima kemi me vdekë muslimana qafira, ku e dinti që ka komu po me ty, ku e dinti kur vjen me ne ku i vdekës me ta ma shpirtin, qysh kemi atërzu Allah shpirtin, si muslimana si qafirë, e folë për muslimant që kanë vdekë, ndashta knaqen në gjennetet Allah, kush, ti, zë vjen turp, kjo është turp, kjo është argument që si frigomi Allahotni. Për ato për nga mërë alësatë o sëram, porosit në ditën më të madhën, kujdes, runi livjet farëfisnore, me besnikri, qojnë në vend, obligimet edhe detyrat, që ka buri me zgrus, edhe prindi me femion. Subhanallah. O vlazni, ndështë një pjesë e madhe juve enda nuk keni bo prinder. Allah në mundësot të gjithë neve ta qojmë këtë emanet të Allahut. Ja ju hëllë dhina amenu ku enfusekum wa ahlikum nara. O ju besimtar, rueni vetën dhe familje të juja për i zjarët gjenimit. Halasin e bo pjesë aja dërmu se juve si një bo prinder. Familjen, fëmijët, në këtë kohë të rëzikshme, a kemi arrit, a ka me të ndihmu Allahu, që fëmija jytë bashkë me ty me rasejde, që i ka jote me në grunë tënde, me nonën e vetë me rasejde, e me e qitë shamin si nona vetë, apo nonën me shamin, e babën me mjekër, e vetë u dhe billahi minë shëjtanë rëgjim. Spravo, vlazni, spravo, emanet që Allahu në kalonë, mbi kokat tona, fëmit, familjen, nuk kemi kona me mendu për këso punë, na duhet me i këqyrë tjerë duhet me i këqyrë, vazhdo në pejgamberi a.s. Thëtë besni krisht, përmbushin i detyrat dhe obligimet, të cilat ekzistojnë ndërmjet burit dhe gruas, ndërmjet prindrëve dhe femive, femija fiton gjennetin në në këmbën, në në këmbët e nënës. Po ashtu thëtë pejgamberi alisram, gruja ka mundësi me fitu gjennetin, kur? Nëse vdek ajo gru, e buri tina ka qeni knaqër me te.
Gjenneti i grave është i lidhur me burin, edhe kundërta. Edhe gjenneti i burit është i lidhur, subhanallah. Qatë me falë që bajnë, pritanë me e thirë grune vetë. Se danë ti grunë të ndër. A nuk frigorë se nesër, në ditë gjykimit, ka me të në gjitë përfyti. Vetë falësh, gruja nuk falët. Vetë e ndinë knatësinë dhe lëmëturinë, gruja jote është e privume për i kësaj knatësia dhe lëmëturinë. Po, udhëzimi është në dorën e Allahut. Po, në momentin kur donë Allahu me ndërhy, me hapë gjoksin, dhe për tonë dritë Allahut. Po ti, e ke dertë dhe gajle, atë mundon ky realitet që gruja jote nuk falët. Se gruja jote është nana e fëmijëve të ardhshëm. Do të me të mundu. Donë me i blejë fiston, dhe të fiston a bleja. Donë me i blejë unaz, dhe të unaz a bleja. Donë me e qute nana, parë zëtit qajtë nana. Deri sa Allahut ja zbut zemrën, e të botë robreshe Allahut. Në momentin kur botë robreshe Allahut, i din drejtët e veta. Nuk lypë ma shumë se sa që i meriton. Kur lypë ma shumë, e përdor shkopin. Shkopin, a i shkopo misfaki. Dhe misfak. Nuk është kjo rahje. Është alegori. Gjenneti është i lidhur. Gjenneti grus, aja ka bo qefin edhe është koni knaqë më buri saj. Edhe kundë ta. Vazhdam pe gamera sam edhe pak. Me problemet shëqërore. Thot, rujoni zinas. Tradhtia bashkëshortore dhe gjelozia. Zinaja, tradhtia bashkëshortore janë me kati më i rëndi. Ndërkaq, shiqani që ka dhe të pika me e zamë, ndërkaq, gjelozia mes bashkëshortve, qanë deri të një rrugë rrezikshme, ajo është shkurërzimi, divorci. Nëse një qift bashkëshortor nuk dojnë me pas të lashe, në start duen me i thonë gjelozis jashtë. Se gjelozia është shumë e rrezikshme. Gjelozia trillon sende. Gjelozia mendon keq. Gjelozia gjikon me para gjykime. E dikur pelset edhe dohet. Dohet. Vazhdojnë pejgamberi e samë. Thotë martohuni me ato të cilat i doni. E kur vjen kaderi dhe vullneti Allahut, ju bashkoheni. Atëherë, respektohuni me zvete. Dujuni me zvete. Dhe jetoni me dashuri dhe harmoni. Subhanallah. Shqiqani Resulullahi në kongresin më të madhin në bot. Po i ka parasish a me pas dhunë familjare a mas me pas. Ko është dënë me namësuneve dhunën familjare me largu prej familjeve tona? Ata të cilët në falë një shpreje kër e kanë kry nevojën e vogën e kanë gjujt pej dritarës në për rrugë të Parizit, a? Ja, bre vlazni. Nuk kemi nevoj na me i marë shembul ata që i kanë zhyt me flitsi një një tjetrin. Pra të në për libra mundin me pan periudën e renesansës, njerëzit ditën edhe natën me qadrat të e ndrugës. Pse? Ska pas shi? Pse o tut dikush për e gjunë nevojën për e dritarës e bibjën krypë e flitsh. Muslimant në të bat kanë pas banjo publike. Kanë pas kaldërme asfalti bashkëhori asaj kohë. Po kujon sët muslimant? Ma zama keq kujon sët. Mirë po shqiqani pejgambera e samë, si po donë me e qërënjohës përfundimisht dhunën familjare. Martoni me ato të cilat i duni, e kur djenë kaderi dhe vullneti Allahut, bashkoni, e kur të bashkoni, respektoni me zveti, dujoni me zveti, jetoni me dashuri dhe harmoni, lumëturi, respektojni e mos e nënqmoni një një tjetërin. Pik, s'ka nevoj mo për ligjerata, s'ka nevoj për seminare mo, me najtra nuk gratë tona. Nuk ka nevoj mo. Pik, s'ka nevoj. Vazhdojnë pejgambera e samë edhe pak. Thot, o bashkëshort, siluni ndaj gravet tuaja burrave, siluni ndaj gravet tuaja me shumë mirësi dhe dashuri. Ndashta sonë të akuar mirë me boni legjerat, veç për gra, se veç për gra me t'i folë. Për drejtat e grave, mas shumë t'i pejgambera e samë e ka dhu theksin të drejtat e grusë. Kjo është emancipim. E emancipimin e këtune lahperave. Kjo është emancipimi. I vërtet, real, në kongresin më të madhin, në ditën më të madhen, në ditën më të qetin, në vendin më të qetin, pejgamberi e samë po e dhenë theksin drejtat e grave. Atëherë,
Kush janë ata të cilët po mundohen me na shpërla trunat tonë në Kosovë? Se nuk kanë drejta shqiptarët. Po, ndashta me adetit e shqiptarisi kemi bo zullum shqiptarëve, grave, po. Buri me mistecit gata, deri të vesht, ka thonë për para, në katumë, nodë burave gruja zguzëm hi. Amon ja rabbi, pëse zguzëm hi? Po e bjën sofrën, po e vend të dera. Po e vend të dera, zguzën me hi gruja nodë burave. Amon ja Allah. Kësa islam? Kë nuk o islam? Që qëni burin matë madhin të botës, Resulullah? Po vjen një delegacion për Abisinis. Edhe po e këcejnë një farvale, në gjamit pejgamberit. Aisha po thëtë, ja Resulullah, po këm qëtë me e pa, qëka qësh po këcejnë. Pejgamberi po ullet pak si tëtës, po i për Aisha mbi katë e Resulullah, po e këqivë. Pejgamberi a lësa mu mërzit, u lavë, po i vjen kesh me thonë balmo. Thëtë, Aisha, a jo në gati, që që edhe pak ja Resulullah. A shqiptare me misteqet gata, thëtë gruja zguzan me hi. Muslimani nuk ja cenon të drejta të femrave. A nëse shqiptare të kanë cenu, jena pra, jena pra. Nëse kanuni lek duka gjinit, vazin, nuk e nënqmaja në kombin tëmë. Nuk e kjo nënqmim, në do t'jemi real. Nuk e kjo nënqmim së njëm shqiptar. Allah me kaderin e tina më ka bo shqiptar. Mirë, po këtë janë realitete. Mos të bomi në në rajtë vetën. Me shqit burni dhe trimni me sende që s'kam lerë. Islami kështu s'ka kam su. Po, bura e grasë bon mendajt, islami në kam su. Normalisht, burat edhe grat nëse jëtë një familjes, bojnë mendajt. Mirë po, një dasëm, burat e huj, grat e huja mendajt bashkë mu bolon. Ja, ja. Për ata, islami, pejgamberi sa më kongresin matë madhin, amanetin matë madhin, hytben matë madhin, theksin e ka vëndu, të drejta të grave mas shumë ti, që ju vetë jeni dëshmitar, hala për gra po volim, hala për gra po volim. O, bashkëshort, silunin da i grave tuaja me shumë mirësi dhe dashuri, tash pejgamberi sa më, e përfundoj me mardhanit mes bashkëshortve, cilat dhënë me qenë raportet burë, gru, tash pejgamberi sa më prap problemet shoqërore. Disa smundjet rezikshme që e kërcnojnë shoqërinë. Vazhdojmë pejgamberi sa më. O besimtar, largojuni nga tresave dhe përgujimit gibetit. Largojuni nga tresave dhe gibetit. Nga tresat i dopsojnë muslimat. Jo humbin fuqin. Pse? Krejtë energjin e shprazim njëni tjetërin. Ta në kohën, dit e natë, natën, ditën, punë, shkollë, atje këtu, te kindermend, më thaj vlavi jem qështo që do me i bo në atjina. Ah, qëtë. Shansa e parë, si ti mjenu në këmja ka zuqepin. Ah, kja është realitet, jo një, i keqë, krejtë energjin na, e derdhin njëni me tjetërin. Audhu billah. Keku me derdhe energjin, o është krejtë. Largojeni nga tresave dhe gibetit. Pse? Dëgjoni. Ata, qëre, apet pejgamberi për grapo dhe, subhanallah. Qëre, qëre qëfar emancipimi i ma. Ata të cilë u bojnë shpifje grave të ndershme pa të drejt. O fjale, i akuzojnë me kurni. Lëtë jenë të malkuar në dy botrat. I malkuar në këtë bot, edhe në akiret. Ka kësi individat që kanë probleme psikike? Gru në vetë, subhanallah. Gru së mos me i zonë besë. E qonë gru në të nana, në telefon. Gjdo 5 minuta në telefon në mobil. Ja ka ble mobil në vesh me e qyrë, mos më del diku. Gjdo 2 saatë, qonë të e nana vetë me e qyrë. Të matim në mirë, daju, daju. Ska hajtë për ju, daju, daju, daju. Si besën gru së tonë. La havle, la kohët illa billah. Ata të cilët i shpifin grave të ndershme pa të drejt, janë të malkuar në dy botna. Dhe gjoni që ka do të pejga me nësëm. Ata të cilët i akuzojnë grave të ndershme për zinalok, duhet me i siel 4 dëshmitar të besushëm. E nëse nuk i sielin 4 dëshmitar, atër dhe pejga me nësëm. Ata denojni me 80 goditje. Denojni me 80 goditje. Edhe kur më mos e pranoni dëshmin, sa ta jo njërës tullt, njërës të poshtër, njërës fasika, që e cënojnë deri një gruaje të ndershme.
si kur se bojnë shijat, Allahu i malkoft, kure malkojnë Aisha, kure i bojnë shpifje, Aisha së radi Allahu ta'ala anha. E akuzojnë nanën ton, qikën e Ebu Bekrit, gruën e Rasulullahit, se ka bo zina u liadhu billah. Bilim, bilim, ata thojnë, na bojnë, i afrojnë i Allahut, me këtë punë. Allahu mos na sprovoft me asnjë njerëz. Se vallahi, nëse Allahu sprovon, në shpinë tënde, në dyqanin tënd, vjen një shejtan që ka kësi bindje, ti je një sprovë madhe. S'din çka me bo. A me ngjitet dhe me rrotullu për tokë? Sa më i ketë se një shka, a çka me i bo? Allahu mos na sprovoft ja Rabbi. Elhamdulillah, Allah e rujt Kosovën prej këtij sherri. Sa hala nuk ka kjo sherr. Edhe pse po vin sherrë të ndryshme në Kosovë, po kjo sherr është rrezikshëm. Allah rujt Kosovën për këtë sherrë të rrezikshëm. Vazhdon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Thot, nëse ndjeni se ndaj grave tuaja është zvoglu dashuria, mos ngutni. A kanë ismë të mërzit gruaja, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos ngut. Mos ngut. Mendoni mirë. Mbase Allahu nëpërmjet këtij sprovimi, kjo sprov, ju udhëzon në një rrugë të drejtë fatit. Bo më vakia ka arë puna, për pak dhe mu cëkru mu da, mu së ngut. Se ndashtë të kjo sprov është një urë re, ku Allah Gjellë Gjellalu u dënë me dëvërtet me të mundësu, me shiju lumëtorin edhe atë prejhjen bashkëshortore. Ose me steje edhe asaj gruje, ose ndahësh edhe e merë një gru tjetër, edhe knaqesh për gjithmonë. Mirë po, gjithajre për parësi kaja e para. Me jepë të gjitha mundësit, krejtë shansët. Me ndoni mirë, pejgamberin sam për në porosit. Vazhdojnë pejgamberin sam, thëtë mos kërkoni shkururzim, pash ka që të arsyshme. Vazhdojnë pejgamberin sam, që kjo fjala me madhe, që e sfidon krejt qytetrimin edhe demokracin edhe emancipimin e përëndimit. Fjala me madhe, gjitha ere kur dikush musulman, se islami e robnën themnen, bëjni me në këtë porosit madhe pejgamberit. Sfid, s'ka fjallë më të madhe. S'ka, hiq badjava, kejtë kanë të hupt. Gratë tuaja u janë dorëzuar në besë të Zotit. Allahot. Gronë e kje manetë dhe besë të Allahot. U krimo, s'ka në mu qka me folë. Në besë të Zotit e ki grunë. Ku pëtë ndrejta më të maja? Gjdo drejt tjetër, pos kësaj drejtje, është shfrenim. Gjdo drejt tjetër, pos kësaj, është shfrenim. Me plët përgjithsi edhe me plët kuptimin e fjales për e thëmë. Normalisht, ata të cilët nuk e kanë provu këto, së mundën me e besu. Mirë po, leta provojnë, kanë me e besu, kur kanë me e shiju njetin e tyre atë prehjen bashkëshortore, atë lumëturin. Sa Allah subhanahu wa taala martesën pëthët, gruja është prehje. Pushon, je i lodhëm, e ki ndështë apunën e rëndë, ki probleme ekonomike, probleme politike, probleme sociale, këto, këto, në shpi, gruja jote që të cënë të pushon tërsisht prej krejt problemeve që e ki. Që kjo, qështu Kurani e spikon martesën? Sekine, prehje. Vësh, jo qdo kush është, jo qdo qifti martum e kanë edhe e ndinë këtë prehje. Ja, ja, vëtëm muslimantë, me platë përgjësi për e thamë. Vete muslimant, normalisht, edhe jo është dhe muslimant. Muslimant të cilët i ruin kufit. Ja japë të gjitha drejtat që Allah dhe pejgamberi ja ka japë grus, edhe gruja, ja japë të gjitha drejtat që Allah dhe pejgamberi ja ka japë burit, këta kanë mundësi me shiju prehjen, edhe harmonin, edhe lumëturin bashkëshortore. Kur kështë tjetër ju? Thëtë pejgamberi e samë vazhdimë. Ojo njerës, sot shejtani malkuar është i deshprum. Së thot pejgamberi sam, në ditën Arafatit, shejtani është shumë i deshprum. I ka humbë shpresat. Kur ishte tënë ata njerës jenë mlerë, krejt në një formë, krejt në një vend, ju kanë këthy Allahut, deshprohet. Krejt me dotesha, nuk ka dalim, kryetar, kryeminister, i pasur, i varfur, princ, kryetar, mbret, fukara, i smut. Krejt me dy hrama, me qefin, krejt në një vend, krejt i kthejnë Allah, shejtani shumë demoralizohet, e humbë shpresën, i dërmum prej kësaj pamjet bukur.
pamja me bukur. Thot pejgamberi sa, oje njerëz, sot shejtani mallkuar është i dëshpruar, sepse ka pësuar humbje dhe nuk mundet me ndikun ju. Mirë po, qëre, mosu mashtrani. Mirë po, me gjithat, gjithnje bëhoni të kujdeshëm, se ai i mallkumi të mos ketë ndonjë mundësi apo ndonjë rrugë mi u lajthitë dhe mi u qu juve prapë në dalalet. O besimtarë, kur caktoni dhe ndani ndërmjet vete trashëgimin, probleme shoqërore, që bëhen fesatet, që prishet një familje, s'fol vllavi me vlla, pse motra ja lyp hisën e leqitin vllaznin. La haule o la kuati la billa, kanuni le këtu ka gjinit, x, se nuk e shet qika me marë, qika, te kanuni lek duka gjinit ati, ku shukonaj, nuk e shet me marë trashikimin, lyp qika, janë 20 hektar tok, lyp qika hise, e le qitin, sfolin, dahan, se pranojnë të shpia, nuk e pojnë zjarët, subhanallah, Walid dhekeri, mithlu hazzil, unë se jenë. Allah për jepë të rejtën. Thot gruja, hemra, e ka gjysë hise. Do me këmosh një ka dy hise, gruja, hemra, e ka një hise. Allah u jepë këtë të drejtë. Ti hidrohësh. Ti e leqit madrën tonë, subhanallah. Qëfar zulumi, vlavin tonë. Ja zapën tokën. I falë pës vaktët, po, shkon haqilat, po, e jep zëqatin, ama shejtani e ka bo rëbë, nuk e jep hisën vlavitve. E u dhe villa, nuk është e jotja. Pega me sanë, kujdes të të besimtarë, kure caktoni dhe ndani trashikimin, bëhuni të drejtë, dhe përmbajoni librit të zotit, rrujeni pasurin e të miturve, të qështë ke jonë, halon jonë nuk jonë bilyk, të pa aftëve edhe jetimave. Rrujeni, kena në pektin e këshilave. Sa probleme? Bilim. Allahu edhin masë miri, disa analiza të sociologve, thojnë se pasojat e vlavrasis në Kosovë që kanë qenë me të madhën atë ko, ka pas shumë shkache, mirë po shkache të kërësore kanë qenë dy. Mos ndarja e drejt e trashëgimis, edhe shkatrimi nderit në muzit. Kërvnia. Këto e në konë për dy për shkacheve kërësore, pëse e në bytë me zvetë. Vazhdojnë për pejgamberin sa. Thotë Zoti, çdo njeri t'ja ka dhënë të drejtën e vetë, në trashëgimi. Se cilë e ka drejtën e vetë? Babë gjyshe e ka drejtën e vetë? Migjat vetën, dajat vetën, halat vetën, tezjat vetën, nipit vetën, bijat e shpisë, krejt e kanë vetën. Musë në gutë një, hitë s'ka nevojnë testament me donë. Testament nuk ke drejt me donë para se me vdekë. Baba i keq, e len testamentin i bën zullum disa fëmijëve, disa vesi bën. Len me testament. Djalit madh, shpinë e madhe. Edhe dukojen që është i gat, edhe dukojen të thotë buzgat, edhe la haula. Nuk ke nevojë këtë testament shejtanit me lon. Sa Allahu ja ka jep drejtën secilit person. Pse pa merr ti këtë drejt? Mirë, po kur e len ai testamentin, pasojnë gjyqet. Vllau e pa ditë gjyq. Për lan, nuk folin. Pse nuk po dona na me e dëgju drejtën që Allah ja ka caktu se cilit person. Mënyrë drejt precizit prem. Vazhdojmë pejgamberi e sam. Thotë femija i takon ati në shtratin e të cilit është lindur. Kjo është më rëndësin kohën tonë, se në anë atu jetu një kohë, ku zdin të vjen qika me barë, zdin me kone ka, audhu billah. Pejgamberi e sam ka përmend regull. Femija i takon ati ku gjendet në qatë shtratë. I qati është. Vazhdojmë për nga me e sanë. Thotë kush pohon se i takon që tërkujt përveç prindit, atë do të arim malkimi Zotit. Ka do kësi problema, ulja dhe billa. Që thotë kë nuk o djalim. Ose i thotë gruz këtë fmi nuk i keme mu. Ose del dikush e pranon për fmi të vetën, a i në sens nuk o fmi e tina. Të jenë të malkum. Jenë të malkum. Vazhdojmë për nga me e sanë. Thotë nuk i lejohet grus që t'jep diqë nga pasuria burit pa lejën e burit. E të shpikam e nësam, emancipim, emancipim, o të është drejta.
Ti s'ki drejt me qitë pe shpiz burit, diqka palje e burit. O, ma. Miras, shpejt, s'ku du me dalë pejtemes. Ka ndonë pej, këto dit. Një trektar, ka dëgju se o dalë një dyqan shikje. O shku e ka blejt dyqanin. Një trektar tjetër, pej gjelozis, prej gjelozis, gruja ti trektarit, pa dijen e këti trektarit dytë që ka pas gjelozi, pse ka blejt trektarit parë dyqanin, gruja tina, shqani kur na nuk ndëgjojmë, Allah në dhe pejgamberin e sam. O shku edhe ka pagu reket. Do la pera, edhim kush janë ata traketit që marrin reket. Edhe kanë shkon shkof, filon njerit që ka blejt, filon të gujen, filon vendin, kërçna ju. E thuj të heku. A i buri shkreti, miskin, s'po di kur gjo. Gruja të bojnë biznis, sa, 5.000 euro, rap, top, top. A i shkreti, i shkret. Ndodhin? Ndodhin kësi problem, edhe djerë të vrasa, edhe djerë të kacafytja, edhe i marin njerëzve. 110.000 euro. Pse e brej, ranë mi 110.000 euro? Pse gatim kishti nur. I në kona ti të Prishtina, gatim kishti nur 10.000 euro. Qito se ta mbis vdjallin. Tjetrit 5.000 euro. Tjetrit 15.000 euro. Kush janë ata? I dim na. Na i din. Qëtë në gatë pesi, nuk jo lërgë. Pse na ju folim atyne? Pse na ju keshim atyne? Pse na i pranojmë atër shtëpia tona? Pse i pranojmë dyqanit tona? Pse pranojmë mi shiti atina, a skrypjo? Shko pleqte, ku shkom? Na i ndihmojmë ata? Kjo zullum? Kjo zullum? E ku më lëndë gojnë me parët i mija? Ti s'ke pas? Unë e tash duhet me tjep ty 50.000 euro? Vesh me ma mundcu, i kum pagu 200.000 euro dhe 50.000. Audhu billah, shpata, shëriati, a pëtëm 50.000 euro mi hongër pa drejt, që ta shpata ti të hanë kryt. Vazhdojmë për nga mera, al-sratu sram, thot borgjin duhet paguar, ndërsa sendin e huazuar duhet këthyr. Dhuratat duhet të këthen me dhuratat. A, na, adin qarë muslimane na? Na shkojmë i apim vlavit të dhurat hedije, a i ty ta këthen të shajt nënë, e babën, kolaj me të shajt nënë e babën, të shanë dinin tëndë, të akuzon në fejnë tëndë, ti e pëgjia tina, a i të nesër mi të meni ere,